Në qytetin e Korçës janë krijuar disa vend parkime të posaçme për invalidët e punës, një nismë që ka sjellë lehtësim të ndjeshëm në lëvizjen dhe aksesin e tyre në hapësirat publike. Kryetaria e shoqatës së invalidëve të punës, Donika Ica, tha se ky është një hap pozitiv dhe i domosdoshëm për përfshirjen e tyre të plotë në jetën qytetare. Megjithatë, ajo kërkoi që numri i vend parkimeve të tilla të shtohet, veçanërisht pranë institucioneve shëndetësore, si Spitali Rajonal i Korçës, ku nevoja për akses është edhe më e madhe. Në radhë të parë, dua të falenderoj Bashkinë e Korçës, që pas shumë bisedimesh dhe kërkesash tona, arritëm që të fakt në 3 vende në qytet kemi vend parkime për invalidët e punës, në përgjithësi dhe invalidët para Belgjikët, rreth Belgjikët për të gjithë njësoj. Edhe një herë dua të falenderoj Bashkinë për bashkëpunimin dhe për rampat që na i ka plotësuar në shumë vendet e qytetit të Korçës, po edhe për vend parkimet. Ju lutem, duam dhe vend parkime atje ku jam më të nevojshme për këta persona. Siç është në spitali, se nuk futen dot karrocat dhe nuk kanë ku të qëndrojnë makinën invalid. Burime nga Bashkia e Korçës kanë bërë të ditur se projekti do të zgjerohet në fazat e ardhshme, duke identifikuar zonat më të nevojshme për vendosjen e parkimeve të dedikuara për personat me aftësi të kufizuara, që edhe ata të kenë mundësi të barabarta në përdorimin e hapësirave publike. Shoqata e invalidëve të punës Dega Korç numëron rreth 5.000 anëtar në nivel qarku.